hyra në atë gar pikërisht për t'i thënë Zotit Basha dhe qëndrimi im në raport me Zotin Basha nuk ka ndryshuar tuaj një vit më parë. Domthonë ka qenë i njëjti. Nuk e kam mbështetur në një erë, domthonë publikisht dalë mbështes ato iniciativat e ti që jo vetëm i shoh gjysmake, por nuk më bindin, domthonë nuk mua personalisht nuk më bindin. Dhe çështja shtrohet, unë e thash edhe pak më parë. Gjithçka ndodhi, ishte një dikotomi nga një forcë e jashtme që ishin Shtetet Bashkuara të Amerikës. Partia Demokratike kishte edhe ka vetëm një shans, e vetmja armë, dhe këtë ja kam thënë Zotit Basha rreth një muaj e gjysëm përpara se sa të dilja dhe ta sfidoja Zotin Basha. E tash Zotit Basha, kemi vetëm një alternativë dhe kjo është e vërteta. E vërteta pa kompromis dhe deri në fund. Nuk më intereson personalisht si gjesh, pavarësisht se njoh rëndësinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se dashuroj demokracinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, por nuk më intereson fakti që Shtetet Bashkuara të Amerikës jo vetëm e kanë shpallur non grata, pa kanë shpallur non grata për minim të demokracisë. Ne duhet mësohemi të fillojmë të japim fjalëve, koncepteve peshën e dur, peshën reale. Zoti Basha nuk mund dali të thotë shqiptarve, jo vetëm demokratëve, shqiptarve që Sali Berisha është non grata. Duhet dali të thotë që Sali Berisha, pasi ka minuar demokracinë, është pallur non grata dhe minimi i demokracisë është krim ndaj dheut. Pra Zoti Basha duhet dali dhe tu shpjegoj shqiptarëve sepse ka bashkëqeverisur me Zotin Berisha për 18 vjet. Ka qenë alter ego e Zotit Berisha. Duhet dali dhe tu tregoj shqiptarëve ku dhe si Zoti Berisha ka minuar demokracinë që ka sjellë Shqipërinë në këtë gjendje, në këtë pikë. Se si e zgjidhin amerikanët çështjen e të qenit non grata, është janë në të drejtën e tyre, kanë të gjitha mundësitë, i kanë të gjitha mjetet dhe le ta zgjidhin si ta shohin ata të arsyeshme. Unë me Zotin Berisha, Zoti Berisha për mua është non grata duke filluar nga viti 1992 me shprehjen famkeqe bashkëvojtës e bashkëfetor. Unë jam ndarë me Zotin Berisha në momentin e aprovimit të ligjit 7501 nga tokë në përdorim. Socialistët e kishin sjellë në parlament si projekt ligj tokë në përdorim. TP ishin inicialet i ligjit. Sali Berisha ktheu tokë në pronësi. Edhe ishte një reformë dytë agrare që vrau shpresën edhe dinjitetin e pronarëve. Pronarëve të vjetër për të marrë pronë. Që po i vuajmë dhe sot eksaj ditë, që po i vuajmë se dhe këto kemi për t'i vuajtur korruptive historikisht janë të lidhura me vendosjet investorë strategjik. Gjithë ato me atë lidh, aty është ndërtuar deri të lidhura me 10 herë. Pra, këto janë minimet e demokracisë. Sjellja në radhat e Partisë Demokratike që mori flamurin dhe përdorte thjesht si retorik antikomunizmin. Sjellja në radhat e saj si deputet, të agjentëve të sigurimit të shtetit. Emrimi tyre në postë të kyçe si kryetar të gjykatës kushtetuese, kryetar të gjykatës lartë. Antar të shoqatës së Enverit në kabinetin qeveritar për shumë vite si ministra. Domthonë ata që brillin me pushtin e Enverozës. Bëri deputet ministrin që 91-shin mbylli shkollat e ta, çoi tanket ta, të dalin binës dhe të shtyp kafkat e protestuesve. E protestuesve. Do të shtyjmë demokratëve kafkat. Dhe e bëri deputet, te kur e bëri deputet? 2013-ën. Vra, do të thënë, e bën deputet momentin kur ti s'ke nevojë fare sa e dinte që po. Bëri president republike ata që kishin shtyr ushtarët, kursantët e shkollës bashkuar atje dilnin atë masakronin qytetarët. Në emër të diktaturës komuniste, gjithmonë në emër të diktatorit. Këto janë minimet e demokracisë, këto janë pasojat që Shqipëria dhe Shqiptarët po vojnë sot dhe kam frikë se do t'i vojnë shumë gjatë për aq kohë, sa nuk do t'kenë kurajon civilje, ta shojnë vërtetën sytë për balen, dhe unë nuk e kam personalisht me asë njërin edhe me asë tjetrin. Asë Zotin Berisha se kam takuar kur, edhe me Zotin Basha, nuk kam gjë me njërzit, unë kam raport me idetë dhe me të vërtetën. Vetëm idetë politike të mirë filta, vetëm një strukture mirëfillt politike që ka komponentet e saj duke filluar nga doktrina politike. Partia Demokratike nuk dihet se ç'është parti është. Është parti e majtë, është parti e djathtë, nga emri është e majtë, nga retorika shpeshherë ka kaluar në ekstrem. Do të thonë se ta themi edhe këtë dhe kjo bën pjesë të së vërtetës. Unë nuk besoj tek rastësitë. Jam shumë i rritur tashmë që të besoj tek rastësitë. Nuk besoj se u zgjodh rastësisht emri PD, Partia Demokratike. Në vitin e largët 1991.
Këtu pastaj ajo e ka fajtorin. Partia Demokratike, Partia Demokratike, Partia Demokratike në gjithë perëndimin, e lirë, Partia Demokratike janë parti të majta. Qendrës së majtë. Qendrës së majtë, partitë të majta, qendrës më ka rëndësi. Do të thonë qendra sa më në qendër shkosh aq më shumë zvoglohesh. Dhe qendra është një pikë. Nëse e marrim edhe si koncept gjeometrik, është një drejtës me një pikë në mes. Pika shumë e vogël. Sa më shumë të largohesh në hapësirën tënde të përkatë. Ata pyetën ambasadorin, po ka drejtë gjëjëm këtë që thotë? Dhe edhe te emri i partisë në 1991? Shiko, emri i partisë un kam qenë edhe në mbledhje kur është diskutuar dhe ishte një kaos i vërtet, sepse normal. Po, kaos i bukur. Eksakt, ka patur dhe elemente sa emocionale, tjera jo, këy më kështu, këy më kështu. Nëse, dhe mund të ishte edhe rastësi, u pyet Zeharia Cama e kishte më zgaboj, se erdhi Kastile dhe aty mori formë pasaj emri. Por, këto elementet historikë që s'kanë fund, unë prapë këthejem të esenca e emisionit, dhe me thënë, ngullë këmbët të kajo që këy emision, duhet të shërbej një apel i vërtet i sinqerë për ata demokratë dhe për atë pjesë të atyre njerëzve që e shohin veten pranë Partisë Demokratike, për mos shkuar pastaj deri tek elektorati i gri, që përbën një përqindje jo të pakët, pra dhe njerë një apel që ata duhet të detyrojnë kryetarin aktual që të shkoj njerë të kajo dhome rëfimit, të marë që i këshembul nga Big Brotheri, dhe të eqë dorë nga qytetari digital. Po pasu flerë, pa. Plasim këtë dhome rëfimit, po pasu flerë. Dhe të dhome rëfimit, dhe që s'ka përvetur kur, po unë e bisi apel që ata ta detyrojnë të shkojt e dhome rëfimit, sepse gjë që nuk e bëri kur, dhe se bëri kur, sepse më katët, gjithë të cilat mi ka shkojtur dhe në telefon kur kam komunikuar me të, duke me thëmë po të bëjnë ambasador diversion, mua diversion të ashtë nuk kam më katët, unë e ishtë, nuk kupton. Kështu që aji është duke dhe në përgjigje dhe pyetjes që e bërë për para... Sëpse a i mendon, ndoshtë ashtu si që i bëjnë ati, mund të bëjnë në bëjnë dhe neve. Po, në fakt, kam përshimë e Zoti Basha harron një element, ndoshtë a e ka harruar, për arsyet e tij ai, për që është shumë rëndësishëm për i partit të qendrës zjatë, për i partit liberale, është liria. Po. Zoti Basha ndoshtë a e ka humbë lirin, për këtë... Për mua po. Këtë nuk të vëmë do të faj, po së munda fasojnë e që e kemi. Exakt, unë prandaj nuk kam patur asnjëherë besim, nuk mendoja që a i do dilte dhe do, si që thash pakën për pare, do merte, do rivitha dhe njërë tjetër drejtimin e PD-s, por që a i të vazhdojnë dhe të kishte sukses, kam qenë i bia këtë ku janë dëshmimtarë këta, që ditë në parë, kam qenë i bindur që do të arinë më këtë pikë ku jemi sot, më kupton? Dhe prapë e mbështetë? Në që kuptim të mbështetë? E mbështetë, pra? Jo, e mbështetë, nuk... E mbështetë e mbështetë? Në momentin, jo, të kuptojemi, në momentin kur mua më kërkua support, a i nuk ishte dalë akoma. Ishte support që më kërkua për të mbështetur Roland Bacon. A i ka dalë, se janë datat, a i ka dalë në shtator, kur bërë i fillimish në korik të Rogneri, mi që të eshi me bruz në Zelenskit, sepse unë i vajtë, po, unë i vajtë ati dhe ja të qova fotot, ja ku është ta digjoj Bekoja, ja të qova fotot i vajtë bal për bal, vetëm unë i vajtë të Rogneri, që të më shikonte me gjune trupit, kur i thonë, asë një tjetër nuk le vizit, ditë në parë kur doli nga foleja. Dhe më pas, bërë i atë kuvendin e famshën, të turpshën të Aslan Rusi, që e thash pa kumpra kusë na u dha fjalla, dhe aty mbaro, nuk vajta me unë. Ja, absolutisht. Kupton? Kërkoj të bënda të këshilin Euroatlantik më përpara, kupton? Që vajtëm disa, aty jam njojtur dhe me Gjergjin, unë se një fja Gjergjin përpara. A, nuk njeni? Jo, të këshili famshën më njojtëm. Aty ku erdhën dhe disa nga ishte me lustë për des. Ju qengeni grupi, jo, grupi im dhe i bardhe, në bashkoj dhimbja. Grupi zjarit. Në bashkoj dhimbja. Aty erdi dhe Ed Prodani, Vasil Gjika, që kanë qenë nga, the me lustë për des, edhi Fato Soxha, më mbrapa, që ka qenë dhe deputeti për des. Me thënë, aty u pamë, Omer Stringa, e tjerë, këpëton që ishë një 10-15 veta, në ndrejtimin që bërit ato tekstet preqi, po 2-3 erë dhe më pas mori fund dhe ajo. Kështu që unë nuk vazhdova më mbrapa, kura i doli realisht në ndrejtimin të PD-s me votat e manipuluar ati e Minxhanës, më baroj misioni im.